I kam pas edhe me gjatë asaj të mi, bukur i kam prej për se me hymë. Kur s'ka për të arrit atë një mjetë? Me gjelë arrin, të imbajt këshu, me këshu. Unë i bëra jo nga tipsat. Po, që i bënë atë... Ja, tipsat janë këqia, tipsat. E dhe një këmë ngërë dyra tipsat, mos i bëjt. Ta shë unë ishë më ngërë topsat. A vdikë të pusht. Topsi. Shtorbi 52. Pala po dollë dje për Antonir, ku e që shë bëjshë më qikës ashtu. O, ma thonin dhe të betohem. Të betohem, nuk jam të rrejt. Qëtë fa? Oj, pijemi o sot. Fëzër? Po, thash, opa, e ka pa ka omle në natyria fillova, he? Seriously she did that? Jo, më nuk po tallem. E kushta që ajo, çika që më thëshëm gjithë çfarë për ta? Ajo për Lidi. Ai shirove tre mandarina ti. E u bë kuçin fytyrë. Po kilo mandarina me shficave vetë ti. Po shkove me i marr pak. Po pi beson domethën ti më nerd mjanish. Po e beson që ato se futen dorë vetëm për shkakun tënd. Po, ta shë e kuptova! Ta një shpërje tjetë ta një pojimi në televizion, se duke shë asën mirë që së... Seriosisht të kam. Bëj bëj që si këtë qëru mandarinat. Ik bëj freestyle. Po putën të kam, bësë që sa për e shpërtim, gocave. Se mba se s'kan ku me a bë njëra tjetër, se janë gjithë kohës në punë. Shpirë, dhe të latë më zgudzo me t'i prek njëri, ja? Ja. Ka është për temë. Se po bëjnë. Dhe Mos synë dorë të aty në sara se... Si do mos... E disi ke bëk? Me u, ore unë rria thonjt i majt men, edhe nesër si bëj. Hmm. E fike. Ta shi që është i qik simpatik, pijemi është. Po le tjet? Dhe që vdisin gocat për të vdisin. Aman o pijem, kujdes kur dalesh nga Big Brother, se do të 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 Jo, jo, në po, në po shkaj. Po të Unë po shkaj se po Nina qek, që është po Nina qek, keshë. A me më qatë u cikohë në shpirë. A ke thonë unë jam maj bukri. A ke shtë gjithka që Zemra të zdijonve që kënë kaluin mas të je. Për fatësin e bukuris, unë e këmë. Po, unë e imaginot të dalë që jemi pasetë jetë Për flokën nuk e ti posjetu dhe për... Për donatin... Dhe arrisi punë në frizeka... Për donatin, sa një apo ishte trik sa aty zgudzun... Ja... Unë kanë mene që jemi të saju më hësara, hësara... Pi jemi që është i kom varë, i kom bivarë... Me të merën... U, sa më Diego kjo... Ma tani leshit... Edhe pijemi përni me a, pashë, ja, kjo është një fanë që e jote e konfirmuar. Po tipë se së më të rritë mu. Që të si rrisë e mu? Se kështë i të runa se me thjerë ty e mi pëjsh punkt ide, ajo e që gjë kuptonë. Një zë mërë, fakti që së mërë ndorë. Në vini e së shpirtim, pëse? E, fakti që së mërë ndorë, sarë. Përveç mandarina.